Audi A8 Lungo, 4.2 nafte e vitit 2012, 4 makina ka super opsione dhe do dalë me një çmim super okazion. Fenerët Intelligent Matrix, kamera parkimi para, radar dhe Distronic. Sistem audio Bose, sediljet me memorie, elektrike, masazh, ngrohje dhe ftohje. Kamera 360 gradë, anësore para, para, mbrapa, anësore mbrapa. Klima me 4 zona dhe Audi Drive Select me 5 modalitete. Soft close, perde elektrike mbrapa, Mbrapa arri si president, me masazh, ngrohje, ftohje, ekran, sediljen e shtrin sa duash, ça doni më nga jeta?